Një aksident i ka marrë jetën një 45-vjeçari shqiptar në Itali, kur automjeti me cilin udhtonte doli nga rruga. Aksidenti ndodhi në rrugën Raveniana dhe mediat italiane raportojnë se viktima është Lorenz Beqari, 45 vjeç, një biznesmen me origjinë nga Durrësi, por banonte në Ravenna. Ai u udhtonte drejt Forlis për të takuar të fejuarën e tij, por në rrethana ende të paqarta humbi kontrollin mbi automjet dhe makina doli nga rruga duke u përmbysur. 45-vjeçari humbi jetën në vend ngjarje. Sipas shtypit italian, prej një viti e gjysma ishte i fejuar me Sandra Tampieri, një personazh i njohur televiziv në shtetin fqinj. Vetë Sandra Tampieri ka reaguar në rrjetet sociale pas lajmit për ndarje nga jeta të 45-vjeçarit shqiptar. I dashurim vdiq në një aksident me makinë teksa po vinte nga Ravenna në Forli. Ai nuk po përgjigjej në telefon, mora makinën dhe shkova në Ravenjana. Policia kishte bllokuar rrugën dhe unë kisha një parandjenjë të keqe. Lorenzo im kishte vdekur, njeriu me cilin kisha jetuar vitin më të bukur të jetës time, ato që e doja më shumë se veten time. Kur mësova lajmin, më dërguan në spital dhe shkova takova prindrit e tij, sepse për mua do të mbeten familja ime e vërtet. Ndërkohë autoritetet italiane janë duke punuar për të përcaktuar shkaqet e këtij aksidenti.